Zgjedhjet 14 maj kanë thelluar më shumë krizën e Partinë Demokratike. Këtë të mërkurë Gazmend Bardhi ka mbledhur grupin parlamentar të PD-s në nisjen e mbledhjes. Deputeti Angeli Dalibej foli për një rikthim të mundshëm të Lulzim Bashës në kryet Partisë Demokratike, duke thënë se çdo kush ka të drejtë të kandidojë. A duhet të rikthehet Lulzim Basha në drejtimin e Partisë Demokratike? I kam thënë me të gjitha. Do të mbështesim njerëzit ka interes. Sot që është e rëndësishme të ketë një parti demokratike e cila nuk varet nga emrat se kush janë. Janë rregullat, janë standardet, është drejta e zgjedhjes verbal. Por në duhet përgjigje sepse e harroj njerëzit. Përgjigje më e pastër dhe më e qartë se sa kjo, është ajo që unë ka thënë gjithkohës. Që nuk jeni apo jeni. Një parti e cila nuk do duhet të jetë në varësi të emrave individual. Kaq e thjeshtë është. Rregulla, standarde, anëtarësi, shkrifërimi i partisë. Kjo është çfarë kërkohet sot. A do të jetë parti do të bashkë ndërtim partisë? Po apo jo? Erman, e keni shumë të vështirë ta thoni po apo jo? Po më qartë se sa kaq. Mund ta thoni edhe po. Unë mund t'ju them këtë gjë. Çdo kush ka të drejtë të kandidojë në një parti e cila është vërtet demokratike. Çdo kush ka të drejtë të kandidojë. Ka mbaruar koha ku në një parti të mundet. Këtë e vlerëson vetëm antarësia me votim të rregullt, të drejtë, të ndershëm, do duhet i besohet atyre. Nga ana tjetër dhe Sali Berisha bërë të njëjtin veprim duke mbledhur grupin parlamentar me deputetët që mbështesin. Berisha tha se duan të bindin shqiptarët se fajin e ka opozita, por sipas si është ushtruar terrori egër në vend. Duan të bindin shqiptarët se fajin e ka Berisha. Fajin e ka opozita. Gjithçka drejtohet nga Edi Rama. Është ushtruar një terror i egër policor dhe jo vetëm policor, por dhe nga administrata e shndruar në polici politike në mbar vendin, diku me akte mundësish vdekjeprurse.